Parim lejo të them që nuk është për herë të parë me kaq shumë vota që zgjedhur zoti Berisha si kryetar, se me kaq shumë vota, po thuaj me kaq vota është shkarkuar Basha me numër të zgjedhjes së kryetarit, jo për shkarkimin e kryetarit. E kam fjalën tek pjesëmarrja. Pra ka qenë një pjesëmarrje e tre herë që janë tihur ndarësia të votohet, është mbi 23. Kjo është dhe pjesëmarrja standard e Partisë Demokratike në këtë periudhë. Në këtë periudhë standard nuk është. Në këtë periudhë. Në qeshojnë e kaluar nga 20.000 i quatë 20.000. E shoh, ishte tjetër gjë. Jo, nuk dua të hyj fare më aty në historive se ndjevem edhe vet përgjegjës për disa problematika që kemi pasur në mënyrën se si kemi zhvilluar procesin. Po tani përgjegjës, keni qenë dhe ju pjesë, keni mbyllur syt para manipulimit apo para rritjes fiktive të numrit votuesve? Nëse nuk kam mbyllur syt, kam favorizuar dhe kam presionuar në thonjza antar të Partisë Demokratike të vinin të votonin për Lulzim Bashën për arsye se kishte një bojkot masiv. Në qershor kur kemi zgjedhur Lulzim Bashën. Tani presioni për votuar nuk është gjë, për të marrë pjesë votimin nuk është gjë e keqe, por morën apo s'morën? Pyetja është, u rrit fiktivisht numri? Morën pjesë në votim, absolutisht që morën pjesë në votim, po ishte një pjesëmarrje e detyruar dhe aspak me vullnet të lirë. Pra kishte një, duke qenë që dolëm direkt nga zgjedhjet e nga humbja 25 prillit, duke qenë se bëm argumentim se na duhet partia e fortë, e papërçar, duhet ta zgjedhim me njëherë kryetarin. Pra kishte forma të tilla dhe jashtë dëshirës së demokratëve, dhe kjo ishte më së e vërtetë.